Dashur miq, faleminderit që jeni duke u shoqëruar në magazinën televizive të pasdites Bonbon. WhatsApp është rubrika jonë që tregon më trejat e artistëve tonë. E sot mysafir me mua Edi Ermeni. Edi, mirë se erdhe. Mirë se gjeta Bleona, faleminderit për ftesën. Përshëndetje për këtë stafin e Radio Televizor 23. Pyetja e parë për juve është çka në horoskop. A pse tash unë vazhdo më bëj çfarë pyetja? Nuk e di, ajo se mund të bëj. Kam thonë zgjata vet çka do më bëj. Se para se më nis bisedë shikues dashur më tha Edi, tha më s'm pyet çka jam në rrezik. Ose hobi juaj, s'të di ti ti. Okej, jemi këtu për të më fol më shumë rreth këngës tonë të tre, të cilën si ke bëu edhe një promovim, promovim që kohëve të fundit nuk po bëhen shpesh prej artistave. Pse deshte ti më e bëu këtë formë promovimit? Pse unë s'kam bëu asnjëherë promovim të këngës, edhe nuk u kon vetëm promovimi i këngës edhe klipit, po u kon edhe një shaj respekti, falënderim për gjithë qytetarët të Kosovës, jo vetëm të Gjakovës, që na kanë përkra, për me mrit deri sot ku jemi këtu, domethënë që kemi bëu dikon rreth 7 vite që po mirë me muzikë, kështu që s'kemi pas asnjë falëndëruar kështu. Mi ftu dhe mi falëndëruar, kështu që promi u kon të ftuën 80% e mysafirëve kanë pranuar ftesën, marrin 1% të di situatën si ke, që shumë në dje, kështu që s'kanë mujtë më ardhë, i falenderoj gjithë ata që ju në ardhë. Që shkoj në ata më ramë? Mirë, shumë i mi kënjaci. Mirë kena galu, edhe klipin, edhe kongën e kena pa. Plus, e kemi vazhdu pak me muzik live, plus me DJ, kemi najtë. Bajgi najtë kena bo. Ashtu si e tregove në pamundësi për me me qenë edhe na prezence, e di që na kiftu edhe disa prej neve, po gjithsesi e kishëm një kamerë tonë atje prej gëzimit korespondentit tonë nga Gjakova, i cili ka gjiru edhe për mes materialit kemi pas mundësin me pa pak momente prej natës mbrëmshme. Hajde shohim promovimin e Edi Ermenit mbrëmshme. Faleminderit gjithë juve, gjithë ju që jeni sonë prezant, faleminderit shumë që keni pranuar ftesën dhe vini ardhë. Gjithashtu, dua ta falenderoj edhe Radio Televizorin 21, se gjithmonë na ka përkrahuar që ka fillimi karrierës, si një kafe me labin, si të gjeri, si në emisionin Bonbon, listën një popullore që sa herë se dalë televizor, kam edhe shumë shokë që më fotografojnë, misionin fotografit. Faleminderit shumë medjave. Një urim të madh do mi bëu edhe për kuqezit e Jakovës, po gjithmonë i kom pas kravetit, faleminderit shumë që na keni përkrah që nga fillimi i karrierës. Në një përgjithshëm, pa pas përkraje. Këtë mbështetje që ta kam falë prej vitesh, më mundove me jau këthyt pak të më rënda një note. Respektin, respektin përkrajnë dhe një falendurë dhe publikisht, kështu që ma shumë ka pas njështë që ne kanë përkrajnë, kështu që kolegë ose njështë që nuk ka pas shumë të tunë, ma shumë ka pas njështë ata që ne kanë përkrajnë që atë të tyre viteve, ju mundua ta mi respektu dhe mi pas mësafer, shumë i që për tyre kanë ardhë, i kom falendurë dhe publikisht me emra, me si Radio Televizori 21 dhe gjitha ata tjerë që kanë qenë. Ndryshe, në fund pa të mundësime, po shumë pak sekunda, klipin ma tri, është konga Synia, e për du me full pak ma shumë për këtë kongë, për realizimin, bashkëpunëtor të kësaj konge, edhe një kongë ritmike, që është që me mësu me ndërgju. Konga Synia është kongë që e ka kriju, do më thonë, tekstin dhe muziken Fatmir Muja, dhe e ka orkestru Arti Records, një studio. I falenderoj si Arti Records, si Fatmir Mujen, edhe për mbështetjen, për përkrajen, për vullnetin pozitiv, për nervat e gjona që i kanë pas për mu, pasi që une pak kërkesat i lipësha ma shumë se që duhet nështa, e kumë të pru pak me tha, po, dhe në fundu ka najtë krameje, i falenderoj nga zemra, konga ka pas më dojtë para vitit ri, po nuk pa të mundësi mi kry gjirimet, dhe më thonë me produksionin Urban Graphics prej Gilonit, që li falenderoj edhe Yllin edhe Petritin, nuk kemi pas mundësi, pasi që unë nuk isha fort kohë, ishim pak të zanën atërë,
e lam tash. Domthon tash u përfundua dhe pas ka pas fatin me një ditë me presidentin u publiku. Me një ditën e parë. Po. Okej, tregove se me Urban Graphics ke punu për videoklipin, ndërsa për bashkëpunëtorët e këngës, ta që pak ndoshta ke lyp më shumë se ç'duhet. Pak më shumë se ç'duhet. Po te klipi ai e përzihet? Fatmirësisht shumë djemë të mirë, shumë të hapun, edhe idetë mija i meshin parasysh, po edhe idetë të tune, asë nuk ju kumë prisho të tune, asë atas më kanë prish mu, kanë pas që masionat api Gilanit, kanë pas një qef një pjesë klipit më gjuru në Gilan, shu që i thashë valat ashti, masë që pëdani në qëtët juin, edhe më bëdu në Gjakov, shu që edhe një pjesë klipit është në Gjakov, është në qashin e godë, do më thonë qashit vjetër, ku mi disë, do më thonë, mi desë gjithë njerëzve që ishin anë e të ullën e për kafe, na e kemi bu klipin. Cili ka qenë qëllimi që ke dashme për cilë për mes kësaj kënge? Nështëta me i parapri pak sezonës verore? Ndoshta kjo ka pas me dalë para vititri, po ko ka tash. Për para sezonës verore do të delë edhe një klip tjetër. Një kënge pilojnë për mjerë këtu në bën-bën. Një kënge që është, edhe jo është teksti i Fatmir Mujës, muzika është e imja, është do bo orkestrimin Ervin Gonxhi, dhe më thonë në studiu në Tiran, ajo a lasu përfundu, presim i përfundu këngen, pas taj mi a bo dhe klipin. Ajo del dikun në muin korek. Êshtë balad, duke ta? Jo, është ritmike shumë, këngë veror është. E kur kemë më pas në do një balad? Baladën kismet në fillim dimit, përfundim vjeshtes, ka fillim i dimit dikun, ava ja, ka muin në ndorë djetor, tash saksisht, s'po mui me thonë me mui, para viti 3 gjithësysh do t'a kemi edhe i balat. Okej, për kritë tu... Edhe më mërmenja që bëllë 3 kongë. Po, ta me më puna, përstiren. Edhe një album, edhe një jemi të mëndu bashkë me grupin Okarina, dhe më thonë me pestuar të grupit, mi bëllë edhe një album live, për sezon të verës, që mjë dhonë dhërat bashkë adhëtarve që jetojnë jashtë, edhe gjithë atyre që ka që jepë në ndë gjuneve. Shumë pun, definitivisht. Për këto planet që të presin gjatë mujve tashmën, dhe doja të lasim e njerë pasi që ta shojmë premierë në bëmbon klipin, edhe këngën ma tre prej edhjer me ne tituluar Syni jam. A, syni jem, s'mundëm pat për men, edhe që malin ka djekë për ty, s'kam se mërë me u këfy. Shtu tash me pa komplet finalizume, a ka në diqka që ndërshta kishe thonë, kisha dash me ndru? Me të thonë dretin, i kumë thonë edhe aty në djemve, dhe me thonë Urban Graphics, që më mundon i bo spotin ma thjesht, ma si edhe konga është vetë thjesht. Që që jo, nuk isha bo në ndryshim, edhe kjo skena, dhe me thonë në qashit vjetë në Gjakov, që është të bone, që bo e shuajnë atje në spon, më ka pëllqy shumë. Ka pëllqy shumë, e kemi zonë dilin dikun. Gjakova është e mira. Si cili që përde një vetë në dëmë, tash në shumë në dëmë që është të kjecë, se vetë që aty e mlejë mbëjtë dhe jetoj ato. Që jam pishman që jam Gjakovarë, du fort qytetin, po në pisni sa du mi thonë që nuk jemi fort lokalista, ashtu që ishtu një ju. Se sa në këndalim ja Gjakovës, mojnë, a vi Gjakovës, a? Edi, klasim pak për sezonën që po vjenë, edhe për angazhimin që t'i kesh, unë e di që ka mjaftë kërkesa, edhe sinqerisht juve që pse e këtu, mirë po prej fjallëve të atyre që ke qenë në për... Në si përmand me emra. Po, si përmand me emra. Një shumë ka të regu që me një dasëm ku ke këndu të kanë qenë njerë zakonisht kretë knaqën. Bleron, në përgjësin në përdasma, kur t'jemi prezent, kur t'naftoni zotë i dasëm, së mundon një dhonë maksimumin se nështë ta për ne, o bo rutina e punë se, po për ata është gjithmonë dishka e veçantë, se dikush kur të bënë darsëm ose kur të bënë gëzim e shpe, ka mundësi që i kanë shkuna është 20 vjetë, 30 vjetë pa pas martesë ose dishka në familje, shu që është përgjësie madhe, edhe më nëmi dhonë maksimumin që përveç familjarve, dhe më dhonë zotit darsëm edhe musafirët më dhonë klasë. Shu që ka reportarin e kemi shumë gjonë, kemi edhe për vjetër, edhe për tëri, të tënëve më nëmi u bërë qefin ka pa. Je i angazhum këtë sezon të verës? Shumë. A ka ndoj muj që për të sprilit më duket? Korek i gusht e shumë nga kulë, kurse muj tjerë ka dasma. Na kemi dasma dhe në 7-orë, në 8-orë, në 9-orë, dhe më thonë, në 2015 që ndemi 29 dhëtorë këna pas dasën, një ditë para vitit i, kurse këtë kitë mund, dhe më thonë, këtë kitë sukses që kemi imri, e kemi imri me punë, e kemi arrit me punë, tu bo prova, tu marrë shumë seriosisht punën, dhe më thonë profesioni, kështu që ma mërmenje që edhe neve
e kena prit shpërblimi, kështu që po na vin ditë mirë inshallah. Edi un po të falenderoj shumë që erdhe prej Gjakovës, pas një nate gjatë të lëtshme që keni pas mbrëmje me qenë se keni festu edhe për prezantimin e videoklipit. Kështu që faleminderit shumë, po shpresoj që kemi u taku edhe në për projekte të tjera. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit ty, stafit të Bonbonit dhe gjitha të televizorit 21. Faleminderit edhe për përkrahjen gjithmonë që na bëni. Faleminderit shumë.